Ne do të vijmë tashmë me një tjetër bisedë për t'i komentuar të gjitha këto zhvillime, por jo vetëm, edhe një koment edhe për zhvillimet në Partinë Demokratike. Kam në lidhje të drejtë për drejtë analistin zotin Ilir Yzeiri. Zot Yzeiri, përshëndes, faleminderit që jeni në Euronews Albania në këtë intervistë së bashku. Përshëndetje edhe nga unë dhe faleminderit edhe juve. Ora, unë falenderoj zot Yzeiri. Do të komentonin fillimisht Këto zhvillime të cilat ne do t'i ndjekim në fakt në Euronews Albania në kohë reale, se çfarë do të ndryshojë, çfarë ka menduar Edi Rama për të ndryshuar në kabinetin e tij qeveritar. Keni ndonjë mendim para praks se cilët janë zoti Yzeiri apo nuk do donit na i zbuloni dhe ju? Unë nuk kam asnjë mendim dhe nuk kam asnjë kuriozitet se çfarë do të bëjë Edi Rama me qeverinë e tij, sepse kjo është punë që i takon krejtësisht atij. Dhe kurioziteti, me të drejtën, kështu spektakolar që cili emër vjen, cili emër ikën, nuk më intereson shumë, sepse në përgjithësi ministrat e Partisë Socialiste ose kabinetet e zotit Rama, të gjitha ato që ai ka mandatuar në këto vite, kanë qenë përgjithsisht të ndërtuara me profile të ulta dhe nuk kanë lënë gjurmë. Madje kur ju e pyetët gazetaren aty e cila tha që situata është e qetë, natyrisht e qetë se në një mbledhje s'mund të ketë luftë kur vin makinat këto. Po kjo është histori tjetër. Okay. Kur ju e pyetët se kush do të diskutoj, ajo tha që nuk do të diskutoj njerëj dhe po ta vetëm kjo diet, faktor Rama do jetë që do të jetë e hapur edhe për mediat, pastaj mund të ketë diskutime të tjera. Mund të ketë edhe kundërshtime zoti Yzeiri. Mbani mend ju në këto 10 vjet që të ketë pasur ndonjë diskutim ndryshe nga ai ose ndonjë diskutim që të ketë reflektuar ose që të ketë dalë jashtë atyre dyerve dhe të ketë bërë lajm edhe për ju, nuk ndodhi, sepse Partia Socialiste drejtohet me autoritetin e një lideri, e një njeriu i cili lë gjurmë në të gjithë punën që bën qeveria e tij dhe u lë pak hapësirë të shfaqin ato ministrat apo bashkëpunëtorët e tij. Ky është stili qeverisjes së zotit Rama, që ka një protagonizëm të evidentuar dhe të dukshëm dhe nuk lë hapësirë për asnjëri, ndaj nuk qarkullojnë as emra, as nuk intereson shumë. Madje po ta shikosh kështu nga një pikpamje tjetër, nuk ka asnjë rëndësi se çfarë do të bëjë zoti Rama dhe cilat emra do të ikin apo cilat emra do të vijnë. Po të pyetesha unë, për shembull, unë do të mendoja që ka disa dikastere që nuk e përligjin performancën e tyre. Për shembull, një nga këto dikastere është ai që drejton zonja Oligerta Manastirliu, e cila u shfaqet aty. Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, po? E Shëndetësisë. Pse? Janë bërë investime të rëndësishme në këto vite që ka qenë në krye të kësaj dikasteri zonja Manastirliu, por përgjithsisht shërbimet në shëndetësinë shqiptare janë në nivele jo të kënaqshme. Pra nuk e kanë justifikuar interesimin që ka treguar qeveria shqiptare, investimet që janë bërë aty, me shërbimet që marrin qytetarët. Është pak a shumë e njëjta situatë në të gjitha spitalet. Pra në gjykimin tuaj, zot Yzeiri, duhet të ndryshojë? Për mendimin tim është një nga dikasteret që, si të thuash, nuk e justifikon. Në qartë. Nuk e justifikon, si të thuash, atë punë që ka bërë qeveria, investimet që janë bërë në atë spital. Se si shpjegohet që është e njëjta histori, po të shkojmë sot tek spitali Nën Tereza, si para 10 vjetësh, si sot është e njëjta histori, po të njëjtat makina, po të njëjtit njerëz, po të njëjtat shërbime që merren rrëmuj, dëgjon që botohen pastaj tek qendra e traumës. Kemi dëgjuar raportime apo kemi dëgjuar kështu denoncime që bëjnë ata që shtrohen aty në spital nga më të çuditshmet. Si ka mundësi kjo gjë? Me gjithë ato investime që bëjnë dhe nuk përmirësohet shërbimi. Dhe ne jemi një vend i vogël, a themi që ikin për ditë njerëz. Si ka mundësi që njerëzit ikin në Shqipëri dhe shtohen nëpër spitale? Çfarë ndodh kështu? Domethënë, pse mungon orientimi apo pse mungon strategjia në këtë dikaster për ta shëruar këtë plagë të pashërueshme tek ne? Dhe përgjegjësia për mendimin tim është e kjo zonë e cila nuk ka ditur. Pasaj, mos harrojmë edhe një gjë tjetër. Ju arrestua bashkëpunëtorja ngushtë, sekretarja e përgjithshme, ka dhe ajo një lloj përgjegjësie. Dhe me që dolëm këtu, atëherë më lejo të them edhe diçka tjetër. Po, patjetër. Zoti Rama e ka përceu një lloj kështu krize besimi që pati qeveria shqiptare në momentin kur zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj u mori pandehur nga SPAK dhe u largua nga vendi.
Fil pas kësaj, si që dini ju, në media qarkulloi dhe ai i ashtu quajtur i skandali i kullës. Po. Pra, qeveria e zotit Rama u vu, si të thuash, për para përgjegjësive. Dhe që atëhere u tha që zoti Rama do të ndërhynte edhe për të rregulluar performancën e qeverisë së tij. Pra, nuk është moment rozë, nuk është punë emrash, kush do ikë dhe kush do të vi. Ka një gjë që nuk shkon në qeverisjen e zotit Rama dhe këtë mendoj ai duhet ta ketë parë këtë radhë. Fakti që ai ka bërë një gjysmë reforme duke u dhënë pushtet pak më të madh të zëvendës ministrave apo të tjerë, është një histori tjetër që presim ta shohim, por fakti është që që performanca ose performanca e qeverisë aktualisht nuk i përgjigjet ritmit që ka marrë zhvillimi i Shqipërisë. Mos harrojmë edhe një gjë tjetër. Sa të papërgatitur në disa anë na gjeti bumi i madh i zhvillimit të turizmit në këto vite, mungesa e transportit publik dhe shumë gjëra të tjera. Pra, duket që qeveria nuk po i përgjigjet dot ritmit të zhvillimit që ka marrë shoqëria. Mirë, zot Yzeri, me problem, dhe mendoj që ju okay, jo që me duhet parë se problemi ose rinovimi i qeverisë, jo me emra. Po. Gjithsesi, në gjykimin tuaj, sepse ju e përmendët një ministri. Gjithmonë i referojmë asaj çfarë ju si e shikoni ju, si mendoni ju. Kush ministri tjetër duhet të lëviz? Dhe t'i shohim pastaj, nëse do të jenë biku apo jo, do jenë rezultuar sakta apo jo. Kjo mbetet për të parë gjatorëve në vazhdim. Këto janë mendimet e mia personale. Patjetër, prandaj ju kemi ftuar zot Yzeri dhe jemi duam t'i dëgjojmë dhe i vlerësojmë. Ka edhe dikasteret të tjera që sipas mendimit tim duhen bërë qilizëm. Është ministria e arsimit, është ministria e turizmit edhe çfarë ka tjetër? Mjedisit edhe ambienteve, kush kjo arsimit mos atëherë është arsimit është e sporteve, mos gabim, arsimit e sporteve. Arsimit e sporteve dhe turizmit po ashtu. Po, turizmit është tjetër. Gjithmonë problemet, domethënë gjithmonë diskutojmë për gjendjen jo të mirë në arsim dhe gjithmonë diskutojmë për që situash për problemet që ka turizmi dhe kemi motë jetë po një emër, Mirela Kumbarën që na rri atje dhe nuk kemi marrë vesh asnjëherë se çfarë bën kjo ministri për të përgjigjur pikërisht këtij zhvillimi të madh, sepse shiko, sukseset që prodhon turizmi në Shqipëri nuk vijnë për shkak të performancës që kanë këto dikastere, që ka këto dikastere, vijnë për shumë si thua arsye të tjera. Ka shumë arsye të tjera. Mos harrojmë këtu punën e madhe që bëjnë bashkitë apo punën e madhe që bëjnë të tjerat. Kurse ky dikaster, ministria e turizmit është gjithmonë ai që nuk arrin dot që ti përgjigjet në kohë. Si do thuash këtë zhvillim, nuk e ndjek ashtu siç duhet, nuk i paraprin ashtu siç duhet, por vetëm se i mbledh ato lavdërimet në fund. Domethënë dhe ministria e arsimit po ashtu çdo vit ne kemi probleme që lidhen me shkollën dhe ende nuk kemi parë të bëhet një reformë thellë në shkollën shqiptare. Një reformë thellë që të përfshi të gjithë aktorët e rëndësishëm të dijes në këtë vend, ata që kanë mbetur në Shqipëri, në Kosovë apo në vende të tjera, për ta reformuar shkollën shqiptare. Pra, jo për të bërë arnime, si thua, por për ta reformuar nga fillimi shkollën shqiptare, sepse është e papranueshme që në një hapësirë me gati 6 milion shqiptar, Kosovë, Shqipëri, Maqedonia e Veriut, Lugina e Preshevës, ne kemi krizë, nuk kemi student, nuk kemi nxënës, nuk arrim dot që të bëjmë shkëmbimet arsimore dhe kulturore, më kupton? Pra si shkojnë studentët tanë në vende të tjera, të vinë edhe studentët apo paktën të mbushin këtë. Pra duhet të ketë një ndryshim, një reformë të thellë në arsim dhe kjo duhet i korrespondojë dhe ndryshimit të drejtuese së këtij dikasteri. Ndryshimi që ka ndodhur jo, e kam fjalën arsimi, nuk mund të jetë, mund të rrijë, mund të mos rrijë, po të problemet që ka sot, tash nuk interesojnë emrat. Problemet më të dukshme që kemi ne sot janë në këto fusha, më kupton, dhe këto fusha ose këto dikastere me performancën e tyre nuk po i përgjigjen ose nuk po e kënaqin ritmin që ka marrë dhe problemet që ka shoqëria shqiptare. Po, zot Yzeri, përveç ministrisë së brendshme, ministrit i cili është emëruar i shtazi, kush nuk ndryshon sipas jush? Ju thash ministri i brendshëm Tauland Balla për shkakun që ka filluar punë tani për mendimin tim për performancën dhe për punën që po bën duhet marrë si model nga ministrat e tjerë. Përveç atij, përveç atij, kush nuk ndryshon, do të vazhdojë të jetë, ka ende besimin e kryeministrit Rama, ka ende vlerësimin e tij, sipas jush. Shiko, Rama është nga ato natyra që s'ka besim edhe te vetja, nuk i beson vetes, jo t'i besojmë asnjëri prej atyre nuk i beson. Puna është se si ka menduar ai që ta ndërtoj kabinetin
e tretë të qeverisjes dhe për të shmangur problemet që janë vënë re deri tani dhe për të shmangur pastaj edhe një plagë tjetër që është korrupsioni, është gjë shumë e rëndë që zëvendës kryeministri i një vendi, pra bashkëpunëtori më i afërt i zotit Rama, duke filluar që nga që kur ai ishte kryetar bashkie dhe deri sot, pra është marr i pandehur nga SPAK. Dhe kjo është një siren alarmi për zotin Rama, në mënyrë që ai ta shikojë tashti situatë qeverisë jenë, jo më si një aleancë midis njerëzve të besuar të tij, por ta shikojë atë si një aleancë me duke promovuar njerëz që kanë vlera dhe njerëz që kanë përkushtim për të zbatuar ligjin, dhe jo për të zbatuar, si të thuash, këto aleancat e miqësisë apo të përkatësisë partiake apo të njohjeve apo këtu që prodhojnë pastaj edhe skandale korrupsioni. Që nuk di se them se kur do lëviz, di të them vetëm këtë që ajo që më intereson mua është kjo të shikoj çfarë filozofie do të paraqes sot Rama për të qeverisur këtë vend. Pra, filozofinë deri tani me emra që nuk i një askush edhe bëhen ministra, befas si që ishte kabineti i kësaj radhe që gjysmë atyre emrave nuk i njihte askush, befas i bëri zoti Rama ministra dhe sot, do më thënë njëra thotë e ministri ekonomisë në një vedi tjetër ka dhe ndorheqen, pasaj u tha që jo s'ka dhe ndorheqen, apo këtë unë, e ministri e bëjqësit, po ashtu... Po, e kuptova, pra nëse do të ketë një ndryshim, figura me profil më të lartë, le të themi, nëse do të ketë një ndryshim këtë herë. Shiko, edhe një gjë tjetër, mund të mos jenë figura me profil të lartë në fillim, sepse kanë qenë profesionistë në punë e tyre, po puna është gjatë kohës i marrin mandatin e ministrit, ato e ullin profilin, nuk janë të shfaqura në publik, nuk ballafaqohen, nuk përballojnë debatet, nuk dalin që të mbrojnë projektet që ato bëjnë, punën që ato bëjnë, të dalin në media dhe të mbrojnë projektet që ato bëjnë, por nuk, domethënë nuk humbasin fare, nuk i njeh askush. E kuptova idenë tuaj, zoti Zeri. Po. Mirë, nëse ne do të vazhdojmë, sigurisht jemi me këto pamje, pasi po ndodhë në këto momente, pra po mblidhen antarët Partisë Socialiste, ministrat, kryetar bashkie kemi parë aty. Por, unë do doja një koment tuajnë, zotë Yzeiri, me qënë se ngjarjet kanë qënë të shumta dhe do doja një koment nga na juaj se si shihni ju gjitha zhvillimet në Partinë Demokratike. Nisur që nga mbajtja e kuvendit të Partisë Demokratike, të thirur nga zotë Basha, ndryshimet që pati aty, lidhur gjithmonë me figurën e zotit Basha, teksa shojmë dhe kryeministri Rama që po shkon tashmë, dhe prite si kurse kemi thënë orën 17 dhe fjalimi i tip, por gjithashtu edhe për zhvillimet e sotme në kuvend. Doja një koment tuajnë. Po, dhe do t'i bje shkurt se besoj që s'po të filloj të flasë zoti Rama të gjithë televizionet. Jo, pa dyshim, po, kako, deri në orën 17, kështu që mund t'a thoni mendimin tuaj. Okej, mira, tere. Si pas me, nuk ka ndonjë zhvillim të ri përsa i takon asaj që ndodhë në Partinë Demokratike. E vetëmja e re është kjo që ajo pjesë e Partisë Demokratike që përfaqësohet zyrtarisht nga Lulzim Basha, vazhdon të rezistoj Sali Berishës dhe vazhdon të ngulmoj që kjo figurë, si që është Sali Berisha, duhet të largohet nga politika shqiptare dhe vazhdon të agoshdoj atë figurë dhe ata që e ndjekin atë, ashtu si që ka agoshduar dhe si që ka anatemuar, të themi kështu, ose si që ka deklasuar, të themi kështu Shtetet e Bashkuarat Amerikës, Britania e Madhe dhe të tjerë, duke paraqitur për para antarëve të Partisë Demokratike si figurën që jo vetëm nuk e ndihmon opozitën të vinë në pushtet, por përkundra dhe është një pengese madhe që për bashkimin opozitës dhe për ardhjen e saj në pushtet. Kjo është e vetëmja vlerë që ka kjo lëvizje e Lulzim Bashës. Të gjitha të tjerët pasaj janë një përsëritje për fat keq e lotshme e asaj që ne kemi parë gjithmonë. Është një komedi nga njëherë një dramë. Aleanca e re Bardhi Berisha, zotë Yzeiri, që ndodhë vetëm pak muaj pas një lumë kritikash që i kanë drejtuar njëri tjetrit, sërish i shojmë bashkë. Dijo, nga zmen Bardhin e kini bërë ju mediat personash, sepse i është as kushti, nuk përfaqëson as gjë. Pra të jesh sekretari një partije politike dhe të jesh kryetari grupit parlamentar, do të thotë që ju mbani mend besoj nga koha kur ishit student, që caktonit një kolegun tuaj, që në marrëdhënie me departamentin, shkonte të merresh ai, po se kishit mendje, pra i thoshit që provimet i dua, thuaj që provimet i dua në këtë datë, pastaj thuaj që, pra ishte si thuaç një korrieri juaj. Kaq është zoti Gazmend Bardhi, edhe ai vetë ka humbur fillin, sepse edhe ai vetë, ato që po i botohen sot, janë për shkak se ai nuk
ka, si të thuash, përbërje prej politikani. Pra ndaj, aji atë që ka bërë dje, do të bëjë prapë sot. E qartë. Çfarë është ajo? Do më thonë, kur Shante Sali Berishën dje, mund, ja, shikon, zoti Rama sot e theu rekordin se 5 minuta më parë. 5 minuta më herët. Gjithmonë fillon të gjysëmore. Dhe unë falenderoj shumë për mirëkuptimin tuaj, zoti Yzeri. Faleminderit, ishte kënaqësi.